Është pastruar sot një tjetër zonë ndotur nga hedhja pa kritere mbetjeve në qytetin e Shkodrës, tek Ish-Ndërtesa e Thertores në afërsi të urës së vjetër të Bunës. Është ndërhyrë me punonjësit dhe mjetet e shërbimeve publike të bashkisë, duke bërë të mundur heqjen e tonelatave të mbetjeve të depozituara prej kohësh, që e kishin kthyer këtë në një nga pikat më të ndotura të qytetit. Pas heqjes së mbeturinave, është kryer edhe larja e gjithë hapësirës së liruar. Aksioni sotëm është në vazhdim e zbatimit të planit të masave për pastrimin e territorit nga mbetjet e hedhura pa kriter në vend të pamiratuara. Një ditë më parë u realizua pastrimi dy vend depozitimeve me mbetjen e lagjën numër 4 në Tepe dhe dy të tjera në rrugën 7 Shaljanët, lagja numër 5. Bashkia përsëri thirrjen drejtuar qytetarëve dhe të gjithë atyre që zhvillojnë aktivitet industrial si fasoneri, gomistëri, ndërtim e tjerë, të zbatojnë ligjin. Mbetjet fason industriale dhe teknologjike duhet të trajtohen dhe të depozitohen sipas legjislacionit në fuqi. Kontinjeret janë vetëm për mbetjet bashkiake, jo industriale dhe inerte.